Кој ни утубера, кој ни геймера, ми сарат на Gamecast TV, унија меци. Сади на ту лјуд гто пес, шушком сон ме, до сан де трае на кфу ме експерименте. Ньо при експерименте, при ними експерименте, при ними проекте, ошку проект. Чорни, кој ком тени зечене блиндум, фул блиндошт, чорни ќе шо ком бо кет карактерен. Е, сад, чем ка интересу му джес, me bo diçka që e kujkom edhe Hamzen këtu, a o që shtu Hamza? Po. Në ka interesu me bo eksperimente sa vetë muj mi vra une me ne, qka Hamza? Sticky bomb. Me ne sticky bomb, bravo. Sot dona me provu him normal weapon i japim krejt. Mas pari dona me provu me 5 njerëz. Na vyn mi shtu 5 vet me livrit e morim një stikushk stiki bomb 5 vet kom i prish kjo a? Ajde, mërdite njerës a bom veç për testu stiki bomb stiki bomb një jo jo zvon e s'po dy që tja ufusim që tu që mi dis tung këta s'livresin hiq se jën t'mir Ndigu shumë jam bota. Edhe po shkojmë. Iq për thej 5 veta shkun. Po shkojmë tash me 10 vet. Pja ufusim që tu qemi dis. Ja, yeah, s'ka shansa. Edhe 10 vet, 10 bura. Kuj qaje? I qumë në hava. Tash do nga mi shtu 20 pishtoj. A tash përbrojnë, ko, s'ka shansa. 21 jan. Kum ja oras. Që që tu që? E mama, mate. Që tu që tu? Hajtë. Pak ma nina. Hajtë është. Që? Hajtë shpërtenë. Pak i kom largu që ta? Ishtë tëje! Toni mytje! Dhe në ishtu 30 që tash? Hajde. Ha? Së 30 s'ka shansë. S'ka shansë, ha? Në epizodin tjetër kini me pa shumë sende interesante që shtu që tu bo eksperimente. Po shkojmë, ti shtojmë. Edhe 30 vjet 7, 28, 29 30 Edhe ti 31 Edhe unë 31 Kuku, shkru mi pas ka bojshta Shkoj me 30 vjet Qam unë Me fut Ta shim që tu mi distika Me që pak This is some crazy shit Ha Qe që tu qe 30 vjet, po shkoj me 50 vjet prej herë. 50 vjet, po shkoj me 50 vjet prej herë. S'ka shans. E ka 30 po dana? Ja, 50 po shkoj me herë. Qëre, qysh mi ka shkrumu 30 vjet? Ku... Që pjandrojmë pak stilin këti karakterit, para se mi shtu... që to 50 vjet tjerë, veç da bojmë diqka interesant. Para, që para shujta, që... Ndëruj muj me qita si Që qëto e kena puna stiki bombes Mos për nga kërsit Që për një me? Aha Për një me? Po dhe për një me Edhe Pishtojmë opet 50 Ato sende 50 Edhe pishtojmë 50 vet Prej jere qëtu Se këtu të shkrumu jën njerëz Halo, të qitë shkrum ju. Ajde. Një, dy, tri, katër, pes, gja, shtatë, tët, nënë, dhejt, një mërë, dy mërë, tre mërë, katër mërë, pes mërë. E si kështë një stiki bomba atë? Aja ronat, ku i kena 50 vetë. Jamë, po, si shpërthenë tonë. Sko shansë. Mi mytë se jënë largu shumë S'ka shansë Futë aty t'i kanë me disë Pja fusë Ja Qështu që e me disë Edhe Ja Po i kalli I kalli krejtë I kalli i mytë jej Mi stiki bom i mytë i 50 vet Wow Kjo diçka Shumë interesant, tash nuk dija mundet mu me myt që kjo stiki bomba nëse qes si kom këto anti-bomb qëri 52 djegun
qëra ja tja gjallë. E ke snajpe ta. Zoll e ke, zoll, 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 zoll. Ja, ja. Ftyres. Kas vjen aja aty. E që në thash. Bum. Ku, ku? Shuka lagirat kur po nga ne. Ku, shkoj po këta? Ku ti pa një dhe i dhe? Shtoj. Që kjo është? E eki. Ka që ka eki? Shkoj. Nja, së shku zdi. Nejse, po provojmë... Opa... 70 vjet, ajde. Jo, tash dona me bot diqka. Ej, video në arshme kini me prit shumë është interesante, me njerë e bot. Video e arshme, kini ka gjasht, se prom s'ko mujt me bo video. Ko më thonë ka gjasht djenë diqka interesant, s'ko mujt me bo, se ju më konë Prishtinë tënë ditën, ju marrë dhe vonë, qështu që u duft mi përgadit që të dy video për sot, du me thonë që ta e kini edhe një tjetër për sot, po shkojmë, pishtojmë edhe do vetë. A një qimë provo, një qimë vetë. Ja, ja. Si kapë, s'ka shantë. Një qimë si kapë, më 50. Hai, 50 hai. I ka djegej. Alo, alo. E rarat e mi këtu ju në binë 100 vetë. Ja mërë, s'janë, s'janë. Po, po. Ja, ja. Po, po. Ja mërë, që ti tristi ki bomba. Ja, ku i kom të birat krejt në një vend. Mes, mes pak. Po, zbon. Zbon, a bu me kalu kështu. Bo ma një pak vendin. Bo një një vendin babes, se po du mi... Mi e obo një klok. Që që tu? Të le rëguna ta? Skoda. Qërë e një tash këtë sen? Bum! Kuuu! Thej! Që tash mi kall krejt? I kall krejt, që që është bine? I kall. Krejt i kall. Vë shi veta! Vë që kjo pas ka pështu e... E që me qka me e këta? Vë që kjo pas ka... Fundit, më më kësine, më më kësine. Kooo... Qëta dionik? Që të ta këqyrë kërin? A për këqyrë në kërin, a? E, a u kënë kërin i blimit dhun? Nuk ka me dhimë të shumë. E, me thikë, me thikë, me thikë, me thikë. Që Ibrahim Tatlësis? Me thikë e këto, me thikë. Me thikë, a? Aha. Thika e fundit është ajo, e 30-ta. Jo, qëtë që gjeko e ki. Shko, qëtë, e, ma e mija. A? Kuuu... Gjall është? Sa është mo gjall? Ti jim na qështu qe? E, a o kon kjeri o ti blindum? Po, që kjo është? Po, sa është ti më... Sa është mo, ju ka ek blind je? Qyri njerës atje? Qy, ku që ka bo me? Ku ju në bo respawn ata? Aaaa... Good night, motherfucker. Kuuu, i kena djeg je? Edhe një eksperiment dëna me provu sot. Me që sot dëna mi ofut njerëzve. Dëna mi qit, qëtu qëtë du mi qit. Zdi sa veç ta provojmë që... Që një sa i fort është e ko. Kjo e ka hek, unë veç pali dhe gjyta a një pranjën dhe ka hek. Kështu a? Po. Ta shkojmë... Po, anë të mabë në të ka hek. Ta shkojmë na... Titanin. I shtojmë... Alo bre! Ta shkojmë, ishtojmë... Ishtoj 200 veta. Qa i kena shtu qëta? A, me staj pe kilo dzzzzk, a din? I kena shtu qëta edhe t'ja ufus... Në kryt, këta, to. ...tynve doktorave, qështu qe? Në kryt, në kryt. Si myti? Ja, si ka myti. Ane pak me këty vol, ej! Që si si? A, që ti du mjua fru mjua fut krejt kështu ofër? Këtë mods, jëmë të lujtë në kompjuter, mosëm vetëni a ki lujtë në PlayStation 3, a në PlayStation 4, a ki lujtë në Xbox, jëmë të lujtë krejt me mods a që ka lujtë me kompjuter, në epizodin tjetër, në video në arshme, pi u paralemroj, pritëni, që të kjerë pëmarim edhe pishtim njerëzit edhe këqyrim sa vetë mundëm i shkel me këtë kjerë.
Шок, ка джошт, джест чуш, притени се видео неком боготи, еда видео хин крейт, пью прес, пичи туит, поваждай, ме фру, еле, ме чур совет, мунде мишкель, ме чита чирку јон кта, декун, по најлюем джол, еле, джол, i lojmë mrenda adika farsale edhe ju him një mshel shok më mërmendje si ju ka përqy që kjo video mos rrën me bo share mos rrën me bo like mos rrën me komentu mos rrën me bo subscribe edhe shijem video nashme